Zvicra u përballë me Serbin në Leskovc në kuadër të Ligës së Kombeve. Serbia arriti të shënonte një fitore, duke arritur triumfin e parë në këtë edicion të kësaj gare në stadiumin prej 8000 vendesh, ku pa edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik. Gjatë himnit të Serbisë, Vučić u pa duke valvitur një shall me ngjyrat flamurit rus dhe ati serb. Lidhur me këtë, reagoi politikani serb Dragan Sormak, i cili deri në 2023-shin ka qenë pjesë e partisë Aleksandar Vučić. Çfarë lidhje ka Rusia me ndeshjen Serbi-Zvicër? Jep dorëheqjen turpi Serbis Aleksandar Vučić shko në Kazan, trim i madh, shko në Prishtinë dhe valvite flamurin rus, shkroi Sormars në profilin e tij në Twitter, duke bashkangjitur edhe këtë video ku shihet edhe momenti që presidenti i Serbis Aleksandar Vučić valvit shallin me flamurin e Serbis dhe ato të Rusis bashkangjitur me njëri tjetrin. Shohim në këtë moment edhe Milorad Dodik, i cili qëndron në krah të Vučić, vazhdimisht e kemi parë në çdo aktivitet që janë së bashku në stadium, por edhe në pritje zyrtare, së fundmi e pam edhe në takimin e zhvilluar me presidentin Erdogan, ku në darkën e shtruar për ndër të tij ishte edhe Milorad Dodik.